Elbasani vijon të jetë një kantier i hapur ndërtimi, teksa thuaj se në të gjithë qytetin, bashkia është duke punuar për infrastrukturën rrugore. Në njësi numër 6, ka nisur rehabilitimi i rrugve ndriçim Duraku, Koç Obrisku, Ibrahim, Berania, duke i shërbyer në mënyrë të drejtë për drejtë afro 200 familjeve dhe përmirësimit të jetesës së banorve të kësaj zone. Kryebashkiaku Gledian Latja, teksa ndoqi nga afër e curinë e punimeve, pohoi se zonat informale janë në fokusin e tij të veçantë për t'i shëndruar në lagje model. Rajoni 6 është një nga zonat që ka pjesën më të madhe informale në bashkinë e Elbasanit. Kemi bërë ndërhyrje të vazhdueshme, thuajse çdo 3 muaj po bëjmë një rrugë. Tani kemi 3 rrugë. Kemi ndërhyrë tek Koç Obrisku, ke Duraku dhe Ibrahim Beranika. Janë gati 200 familje që përfitojnë në mënyrë të drejtë për drejtë nga këto investime që ne po bëjmë. Janë gati 750 metra linare rrugë, e cila po rehabilitohet totalisht. Po ndërhyjmë në të treja këto rrugë dhe në segmentet e vogla që i lidhin me banesat për të përmirësuar cilësinë e jetës këtyre të shtëpive. Kemi bërë ndërhyrje të vazhdueshme. Rajoni numër 6 dhe plagja 5 Maj ka problematika kryesore me kanalizimet e ujrave të zeza, me infrastrukturën e rrugës, me ndriçimin rrugor. Ishte një zonë e qytetit totalisht e pa formalizuar. Në programin ton që kemi për urbanizimin e zonave informale dhe gjitha periferive të Elbasanit, tregojnë që kanë sjellë një impakt shumë të mirë këtë gjithë banorët dhe tek gjithë rrugët. Ne do vim shpesh në fakt 5 Maj, sepse kemi shumë punë për të bërë akoma, po vazhdojmë me gjithë pjesën e infrastrukturës dhe jo vetëm 5 Maj, por gjitha zonat informale ashtu siç ishin pak më parë edhe tek lagja Haxhia, tek rruga Theofan Popa kanë për të shndruar në një lagje model periferike të qytetit Elbasanit. Ky është qëllimi jonë dhe për këtë punojmë çdo ditë. Tjerët vazhdojnë llafet, ne vazhdojmë punën. Nuk kemi pushuar asnjëherë. Ministri i Arsimit dhe njëkohësisht deputete e zonës Evi Skushi theksoi se këto investime janë prova e premtimeve të mbajtura. Vizi ka luftuar shumë. Lagja 5 Maj është kthyer në një kantier tashmë prej disa kohësh. Kjo ka qenë nevojë e vazhdimisht e kërkuar nga banorët dhe nuk ka krenari më të madhe për ne se sa të ecim në këtë rrugë dhe banorët të shprehen të kënaqur. Ndërkohë që më vjen shumë mirë që Gledje theksoi këtu ka ende shumë nevoja dhe ne jemi shumë të vetëdijshëm, po kjo rrugë është prova që ne siç e mbajtëm premtimin për këtë rrugë, do ta mbajmë premtimin edhe për të gjitha nevojat e tjera që ka kjo lagje. Kështu që bashkë me Gledin un jam e bindur që ne do t'ja dalim që shumë shpejt ato nevoja që janë më emergjente këtu ti realizojmë. Për drejtuesin politik të Partisë Socialiste në Elbasan, Damian Gjiknuri, falenderoi banorët për besimin që i japin Partisë Socialiste. Besim të cilin kryetari Latja ka ditur ta përkthej në shërbim. E parë bëhet shumë qejfier që këtu është realizuar një kërkesë e banorëve. Se mbi të gjitha gjërat që bën bashkia duhet të jenë në përputhje me ato çka do komuniteti. E dyta më vjen mirë që në kohë rekord Gledi i vuri në dispozicion të gjitha fondet e mirë administruar të bashkisë për ta bërë të mundur fillimin e punimeve këtu. Dhe kjo dhe fal bashkëpunimit mirë dhe me deputetën. Kjo është modeli që ne do të vazhdojmë ta shtrim kudo në Elbasan. Unë fakt kam qenë dëshpitar këto 2 vitet e fundit. Kemi hyrë në shumë lagje të Elbasanit, cilat po ndryshojnë, kanë ndryrë në asfaltime, kanë ndryrë në kanalizime, në urat e zeza, urat e bardha, duken si gjëra të vogla për ca, po janë gjëra të rëndësishme se njerëzit to duan. Këto janë gjëra bazike për qytetin. Detyra e kryetarit të bashkisë është të urbanizojë mirë qytetin. Dhe detyra e qeverisë është të ndihmojë me projekte, me fonde kryetarën e bashkisë dhe ky pastaj ti implementoj poshtë. Unë them se ky e ka bërë mirë këtë punë, 4 vjet e kaluara, jam i bindur që do marr prapë mbështetjen e qytetarëve të Elbasanit, sepse ky do bëj dy fis më shumë. Jo, garantoj që këto punë të nisura nuk do të përfundojnë me kaq. Sepse këtë prandaj ka përzgjedhë Edi Rama ta ketë më këmbësin e tij në kuptimin politik të fjalës në bashki me qëllim që projektet e nisura të vazhdojmë. Duke qenë një zonë informale, njësia numër 6 ka pasur nevoja të shumta për shërbime. Por bashkia e Elbasanit ka ndjekur radhën e punëve, duke mbaruar fillimisht kanalizimet e ujrave të bardhë dhe të zeza, rrjetin elektrik e më pas rrugët.